أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin tonë Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, jemi dëshmitar vetë të ngjarjeve të fundit cilat po ndodhin në botë. E kemi fjallën për botën islame. Këto protesta të cilat ndodhen anë e kant botës islame dhe që nuk përfunduan pa viktima. Shkaku i tyre ishte sepse ata u ndjenë tepër të ofenduar kur preken në diçka që s'bën me prek. Pra kur preken në diçka që s'bën me prek. Preken në Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Preken në dashurin më të madhe të muslimanëve që kanë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam: la yu'minu ahadukum hatta akuna ilayhi ahabba min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Nuk ka besuar ndonjëri prej jush, pra nuk e ka imanin e plot, derisa ai nuk më don mua më shumë se sa babën e vet, se sa vllatin e vet, se sa njerëzit të gjithë. Omer radiallahu anhu ka thonë: ja Rasulullah, po duhet shumë, po jo më shumë se vetën. Tha Omer, s'ke besuar. Mandej u kthye Omer radiallahu anhu, tha vallahi tash po du më shumë se vetën. Tha tash ke besuar. Imani ynë është i mangët nëse neve në zemrën tonë nuk kemi dashurinë e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur të tjerët preken këtë dashuri tonën më të madhen, normal se duhet ndodhin këto gjëra cilat absolutisht nuk janë asgjë çka duhet të bëjnë muslimanët në mbrojtje të më të dashurit të tyre. Sikur ta kishin tallur një prej kryetarëve të muslimanëve. Me njëra e shtetë do t'i prishte marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Arsyeja pse? Se u kanë prek të parin e tyre. Edhe pse ai sen s'vyn, edhe pse sen nuk vyn, dhe nuk është model për kërkun dash, në zemrat kërkuj nuk është, por ka ardhë, deshën apo s'deshën ata, i prishin marrëdhëniet me njerë. Kjo është për shkak se zemrat atyre që i kemi neve, që po na udhëheqin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk është më i dashur se sa gjithçka. Prandaj i shohim se këtë çka nuk e bën udhëheqësit, u munduan ta marrin popullata dhe të dalin mbrojtje të personalitetit më të dashurit tonë, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte më i dashur i krijesave tek Allahu xhalla shanuhu, andaj edhe duhet jetë më i dashur i krijesave tek ne. Për respekt ti dhe dashuri ti, Allahu xhalla shanuhu në asnjë ajet kuranor nuk është drejtuar pejgamberit ton me emrin Muhammed, o Muhammed. Po gjithmonë ju ka drejtuar ja ayyuhar rasul, o ti i dërguar, ja ayyuhan nabiyyu, o ti pejgamber. Allahu xhalla shanu për respektin, dashurinë ndaj tij në asnjë vend në Kur'an nuk është drejtuar pejgamberit alayhi salatu wasalam me o ti Muhammed.
si duhet jetë fjalorin tonë, ku neve përmendin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Si duhet jetë jetën tonë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Si duhet jetë në zemra tona Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Një hadith si e përmendim neve, shikoni kulmin e asaj pozite që ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tek ne. Pejgamberi alayhi salatu wasalam duke hyrë në minberin e tij, po thot 3 herë amin, shkallën e parë, dytën, tretën. Amin, amin, amin. Dhe po shkojnë sahabët me pyesë, më thonë ja Rasulullah, tu hyp shkallën po thu këtë fjalë amin. Amin do thotë o Zot pranoj. Tha merë Gjibrili alayhi salam dhe tha 3 gjëra. Lartë qoftë ai i cili i ka mri nanën edhe babën, edhe nuk është falë atij. Thash amin, o Zot pranoje. Lartë qoftë ai i cili ka mri Ramazanin, edhe nuk është pranuar, thash amin. Edhe lartë qoftë ai i cili kur unë përmendem, ai nuk bjerë salavat për mua. Allahumma salli ala Muhammad. Është lartë pëshirës Allahu xhelle shanu ai i cili kur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam përmendet tek ai nuk bjerë salavat. Kjo është kulmi e asaj dashurie që kemi ne për Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam. Dhe të prekish ma të dashurin tonë, do të thotë ke hinë në qëra cilat nuk lejohet hysh. Më na sumu prind e vlad tonë, më na ofendu në për internet, babën, nënën, më na thonë se ajo është kurvara, po kjo lavira, po ato, po këto. Që kështë e banë? Lukta, kalasha, qindris, po që e ishë banë? Kurse ma dashnin tonë, po heshtim kështu, dhe po shikojmë kështu, a thua arsyja pse e banë ata një gjatë tillë. E banën se panë që dashuria e jonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam s'është e vërtetë. Atë që pretendojmë neve se e dojmë Rasulullahin më shumë se prind tonë, se vlat tonë, se gjithë njerëzimin, e kanë pasë që s'është është. Edhe në qumë kanë thonë hajde ta bëjmë që aty një teatr, edhe të talemi me ato që ka pëthojnë ta e kemi në zemën na. Për të nasë provuar neve, se a jemi me të vërtet që dojmë ato apo jo. Dhe prapa kësaj, gjujnë këto gjëra. E është kryesorja. Një kryesor të përmenë. Shkatrimin e Islamit. Këtë hot që ka marrë Islami në përhapje, që përhynë shtëpit evropianve, nuk përmurin të adurojnë. 27.000 veta në vetë bënë Amerikë musliman. 27.000. Ata nuk mund të shuaj, ta. Atëherë qëka? Duhet dalin para dhe ta e shuaj në këtë dritë. Qoftë edhe me gjërat të ulta cilat i kanë bënë ata. Se nëse i marim njëve këtë film, kush e ka bëhe shë, nuk ka të bëje me artë absolutisht asë gjaniqë. Që të thëtë dikush, jo artista e këta, lujnë. Absolutisht s'ka të bëjë për gjë. I sonë marrë vesh në artë. Nga jo që shofim me një shator, 2 orë film kanë bëhë, me një shator. Ju që pa të tjesë kanë ndarë. Sepse ka që është nevojit atyre, ta ndezin këtë flakë, që u des anë e kanë votës islami. Shumë ma një kishë që e mbajnë menqër, që ata zotrit që i kanë ta njerë se shpite tyne, të ishin qu, edhe me thonë atyne, jarë, stop, se kjo që me bënd ti, nuk bënd, kjo është talje, nuk ka të bëjë me film, as me kur që ish, as me realitet hiq, edhe mi bënd me mëndej pasuja që farë ndodhin, s'kishtar direjte vrasja, as ati ambasadori në Libi, as vrasja atyri muslimanve që u mytën anë e kanë, në të islame, edhe situata e shkane qitë. Por dikujt po i konvenon që mesin e muslimanëve dhe
fuqive të mëdha të fusin për qarje dhe ndezet dhe një bot në të një luft që pra pasaj ka përfikus. Normal që ka përfikus. Me gjitha këtë përpjekje, po mundohen të shuajnë këtë dritë Allahu xhelle shanuhu. Yuriduna liyutfi'u nur Allahi bi afwahihim. Dëshirojnë të shuajnë dritën e Allahu xhelle shanuhu me gjuhët e tyre. Wa ya'ba Allah. Por Allahu xhelle shanuhu refuzon. Pra kur Allahu xhelle shanuhu refuzon diçka, pra ngul kam që ti të luftosh dhe të mundosh çka trosh atë me njeri mu ngatru, do të me bojnë sapë se dalish edhe humës. Me njeri. Po ngatrove me krijuesin, ku do shkosh? Wa ya'ba Allah, dhe Allah refuzon, illa an yutimma nura. Vetëm se ta plotësoj dritën e tij. Pra Allah xhelle shanuhu refuzon, që ajo ndodh dhe të ta çojë dritë deri në fund. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam, muslimanët kur ishin momentet më të vështira, u sjellte si hariqe, myshte. Dhe një prej myshteve që ka sjellë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, që ka thonë atyre, nuk do të bëhet kiameti pa hyrë ky din në shtëpi e çdo njeri në botë. Deshtë shërë, alhamdulillah u bëhaj. Deshtë shërë, alhamdulillah u bëhaj. Me njëherë, mas këti filmi, as një javë nuk shkoj, 315 a 20 evropianë u bë muslimë. U bën të dashët Resulullah sallallahu alaihi wasallam. 315 a 20. U shtu radhët tona. E krejtë nëse marim neve këtë film që talësh, ata kanë prekur disa gjëra që nuk janë të reja, absolutisht. Janë përfolur, janë shkruar në për libra, çdo herë. Ndeli pejgamberit alayhis salam. Luftat e tina, pejgamberit alayhis salam. Jo muslimanët, kese pejgamberit sa mi ka shkel, jo këto gjëra që çdo herë i kanë thonë ata. Po më keqja është se ne muslimanët ma shumë i besojmë të ujve se sa vetës. Dhe çka bëjmë? Ka diçka në atë film. Nëse so shkret që ashtu, diçka ka. Muslimoni e thotë këto. Ka diçka në atë film. Çka ka në atë film? Nëse neve i marim gjëra tona për të hujve, për shembull, historinë e shqiptarëve me marë pishkive. Qysh kishim dalë ne? Me bisht. Nëse ne e marim historinë tonë për shkive, ne jemi me bisht. Ne jemi e gërsina. Po jo, historinë e vetë, popujt vetë të shkrujnë. Andaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam, shokët e tij kanë qenë të përpik në shkrimet e tyre që të shkruajnë çdo lëvizje, çdo thanje, çdo punë të Resulullah sallallahu alaihi wasallam që ka bërë. Andaj shohim edhe dëshmit e tjerëve, dëshmit e të huajve, të cilët dëshmuan vetë për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Një për shkencëtarëve anglisë thotë, nëse to bota shpëtimin duhet pasoj Muhamedit. Njëri mençëm. Nëse marim një jetën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e shohim atë pastërti që ka pas në luftë, në paqë, në shtëpi me gratë e tija, me fëmijët në rrugë. Thot Enes radiallahu anhu, nuk ka rrahur pejgamberi alayhi salatu wassalam, dora pejgamberit alayhi salam, asnjë nga gratë e tija. Asnjë. Dhe thot punët, nëse po kanë bërë diçka, kur nuk ka thonë pse e bane ato. Apo nëse ka thonë diçka pse nuk e bane. Është ngritur vetë Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka bërë ata. Ka hyrë me një luftë dhe ka parë disa gra dhe fëmijë vranë.
po pyet kush është para nesh, i thojnë Khalid ibn Walidi. Khalid ibn Walidi u kon jashtë në luftë. Pra ato asë një betejë nuk ka humbur. Po ishin ditë që duke zbritur në Islam, po i thotë shkoni dhe të çoni lajmin Khalid ibn Walidit se gratë, pleq, fëmijë, mercenarë, njerëz për faktorët e tyre që falen, fejt e tyre, mos i prekni. Kishte mëshira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kur hyni në Mekë, e di gjithë njerëz se çka kanë bërë Mekkasit. Tentuan ta vrasin, e dëbuan prej Mekës. Edhe Medinë nuk e lanë rahat, shkuan ta luftojnë atje. Megjithatë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kur u kthy në Mekë, ju tha atyre çka mendoni se unë do të bëj me ju me tash? Sepse zakoni ishte atëherë, çka ke bërë? Po ta gjesh. Ti maltretuar dhe maltretohesh, ke byt do të bytesh. Po ata edhe pse e armisuan pejgamberin alayhi salam, i thanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ti je vlla bujar, i një djalë, i një burr bujar. Atëherë tha pejgamberi alayhi salam, shkoni se jeni të lirë. Në prej ashtim, kriminalëve të luftës cilët në asnjë ligj botë nuk falen. Ata që nxitën, që investuan, financuan në luftra, në gjakderdhje, atyre nuk u falet. Në asnjë ligj të botës. Përveç atyre, gjithë tjerë pejgamberi sa, çka do që i kanë bërë, u afal. Dhe nëse e marrim në jetën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, me qenë se në çdo çumë ku numit paraqisin diçka nga jeta e tij. Por nëse ne e marrim një mësi, çdo gjë që ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, në rrugë, në xhami, luftra, pash, nuk do të mjaftosh një edhe xhumo për një vit tërë, jo për një vit, por edhe ndoshta edhe jeta jo. Resulullah sallallahu alaihi wasallam luftat e tij ai kishte 18 lufta. Prandaj na frymë paraqisin si një gjakpys, një që dëshiron të gjak, nuk knaqet vetëm se kur shet gjak, absolutisht edhe këto mbahen në mend, mos ta mashtrojë askush. Janë shumë dietarët në për librat e historisë islame kanë lënë gjithë vrarjet që kanë qenë prej muslimanëve dhe jo muslimanëve. Dhe shifra ka dalë, lufta, tradhtinje, dhe gjona, shifra ka dalë 1114 veta. Për 23 vitet Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Cili revolucion ka përcy me 1114 veta, kallëzën. Sa vrarën sot në Siri, sa vrarën në Irak, në Afganistan, andej. Me një gjultëne. Jo për një vit, me një gjultëne. Prandaj, kemi për detyrë tonën që të kthehemi dhe ta studiojmë Resulullah sallallahu alaihi wasallam më shumë. Neve për na vjen keq kur muslimanët nuk e njohin vetë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Qitë vetën sikur një jo musliman zën rrugë dhe të thotë ty pejgamberi alayhis salam, pejgamberi yt që po thotë ka pas shumë gra. Ai është e pshori i madh. Pejgamberi yt ka myt. Pejgamberi yt ju ka thonë njerëz ose pranoj Islamin ose ki me vdek. Pejgamberi yt ti si po. Nuk je gjendje? Dalesh një fjalë të thush për Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Kjo është për shkak se neve pak lexojmë. Për shkak se pak prumtojmë. Për shkak se dashuria jonë ndaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam mos veç, kur ta dojmë ato si duhet, vallahi do të lexojmë shumë dhe ndryshe do të silleshim ka shikë këtyre gjërave që na ndodhin në botë. Fjalën të shumta, cilat neve është dashur të folur për Resulullah sallallahu alaihi wasallam, po bërë me një xhumo nuk mund të përmbledhin neve ato, prandaj në tjetër kjo në një shajt nga ana e jonë se ato që kanë ndodhur për Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk i pranojmë. Ai është zemra tona. Prekni gjithçka në ne, vetëm Resulullah sallallahu alaihi wasallam mos prekni. Prekni gjithçka në ne, pasurinë, gjakun, vretani, bonani, kurse Resulullah sallallahu alaihi wasallam jo, beton mos u tani. Lusim Allahu xhel shanu ta përmirësoj, të na bëjë atyre të cilët i dëgjojnë fjalën dhe ndjekën ato më të mira, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.